Këftë 3 vjetë që si punë, beqarë po. Êshtë në nungë se, ka i tje kje? Unë jam i Drenicës. E në Drenicë atje, ma 3 ma jënë gratë. A për dojnë një gru të aman 3 mesh. Përshëndetje. Përshëndetje. Se ka njëherë po duhet me i këqyr, apo qëllon Macedon, a Shqiptar? Jo, edhe me qëllu Macedon, foli Shqip. A me, që ato? Se shkupi jo i Shqiptarve. Se vinë Kosovarë këtu, folin Sërbisht. Për një, ka që ashtu a? Ja, Anglisht, foli, ja Shqip. Se po folin Sërbisht. A ka edhe që ashtu që janë isin Sërbisht, a? Kosovët folin Sërbisht. Për një me a? Që me kalzun ashtu që sa... Po smer vesh, tutët, kujti. Menon që Macedonia, Macedonia. A është për mu tutë me orin Macedonia, jo? A jam unë e qëtu? Po. Bobe, babgjësh i këm posë balista. Balista? Po, se unë atutëna. S'po vrej është atutësh. Tërë së më banë syni. Si jeni? Mirë, a. Shpo kaloni? Që e valla, mirë. A dilin shpesh me përshku, a? Shpesh, dalë. Njoka, 2-3 erë, dalë. A përdoret edhe për me notu njerës, a veç... Ja, me notu i. Për para, po, para 3-40 vjetë, qëta ju. Se përshamë që ajo shtatorja që atje që është, ajo qika të u gju, të ashtë mësë... Ajo është Romeo dhe Gjulieta. Për një me, e? Qëtu ja kanë gjitë, Amina? Unë e ja këmë gjitë. A te? Pse si pas te, e? Romeo ka rao, Gjulieta do me pështu. A, ma shumë si Titaniko. Qështë është jeta këto në Shkop? Po, dhe jeta qështë ta bajsh. Dyko që ja banë ufi ko, thit në kësan, këti ko, ufi ja banë. Unë e shnetën e kam, dhe që baj, elhamdillah. Mas mire. Qa ka të veçantë ne i ka Shkupi? Shkupi, miro. Shqiptaria o mirë. Qa e po më interesuar mas shumë, të qysh i kemë Shqiptarët e Shkupit? Shqiptarë super i kje, varët për njerit. Ko i mirë, ko i keqë. Qka e keni një thonje jo të Shkupit? Ha, për thonë. Për shembull, unë kom një kepa e Shkupit. Kur të alëshon dikush? Kepëna? Fore? Po. Po të alëshon kepëna? Po. Te na e hangsh. E hongre! E hongre, a? E hongre! E pse bash kepen? Po, e hongre! Po qëta i shka tash kepe së gjokje salom, shka tash, e hongre! 53 vjetë që si punë, beqarë po. Êshtë në nungë se, ka i tje kje? Unë jam i Drenicës. E në Drenicë atje, ma 3 ma jënë gratë. A përdojnë një gru të aman 3 mesh?